Mitropoliti i Apollonisë dhe Fierit, Imzot Nikolla, të nderuar mitropolit, etër të shenjtë dhe pjesëmarrës në këtë ceremoni, do doja t'ju falenderoja të gjithëve. Kushdo për gjithë kontributet që është dhënë. Por përvjetoret janë të rëndësishëm shpeshherë, prandaj edhe ne i kujtojmë, sepse përvjetoret janë një thirrje për ne, për të medituar pak, për të medituar fillimisht për ata që ishin para nesh, e kontributin e madh që kanë dhënë në shekuj të gjithë, e sidomos personat që dhe i njohëm vetë, kryepeshkopin Anastas, mitropolitin Ignat, të cilët dhanë gjithë mundësitë e tyre për ta ringritur përsëri kishën. Dhe i kujtojmë gjithmonë me mirënjohje, sepse vepra jonë nuk mund të fillojë sot, Ne vazhdojmë, vazhdojmë dhe ndërtojmë në themelet që janë ngritur nga të parët tanë, duke filluar që nga martirët e shekujve të parë e duke mbaruar në martirët e fundit të ri, të cilët për të mbrojtur besimin shpeshherë dhanë dhe jetën. Prandaj përvjetorët janë kujtime. Dhe përvjetorët nuk mbeten vetëm thjesht në të kaluarën, po dhe në tashmen. E do doja ta përgëzoj mitropolitin për iniciativën për ta ndërtuar mitropolinë. Mbaj mend, kur i thashë për herë të parë për mitropolinë, iu duk shumë e habitshme, që s'mund ndërtohet kurrë. Dhe i thashë, nëse do e fillosh, do e mbarosh. Sepse ne nuk e bëjmë me forcat tona, po me hirin e Perëndisë. Nëse do përpiqemi me gjithë shpirt, pa dyshim gjithçka do realizohet. Çfarë është e pamundur për ne, është e mundur për Perëndinë. Frika qëndron gjithmonë. Po sa më tepër të kemi frikë Perëndinë, aq më shumë na pakësohet frika nga tjerët. Sepse njerëzit që kanë frikë Perëndinë nuk tremben nga njerëzit. E duke mos patur frikë nga njerëzit, pa dyshim që ne do fillojmë të bëjmë disa vepra të cilat do lënë gjurmë, sepse Perëndia do jetë vazhdimisht me ne. Asnjë forcë njeriu nuk mund ta bëjë këtë gjë. As ringritjen e kishës këtu nuk mund ta bënte forca e njeriut, po hiri i Perëndisë dhe merita e njerëzve që ndërtuan ishte sepse patën hirin e Perëndisë. Zemrat e tyre ishin të pastra dhe hiri i Perëndisë zbriti dhe i ndriçoi dhe i ndihmoi në rrugëtimin e tyre. Prandaj dhe e kujtojmë gjithmonë me mirënjohje kryepiskopin Anastas për gjithë kontributin që ai ka dhënë. Dhe një diçka tjetër tek përkujtimoret që përmendim ne për njerëzit që kaluar, nuk janë të ndara nga gjithë këto tjera, të tjera që festojmë ne. Sepse tek Zoti nuk ka të ndarë. Përkujtimoret tona nuk janë thjesht zi dhe vajtime, po janë edhe një gëzim i thellë brenda, sepse kujtojmë njerëz të cilët dhanë një kontribut për Perëndinë dhe janë gjallë tek Perëndia. Dhe përvjetorët tanë, i kujtojmë të gjithë ata që kanë qenë, jo sikur s'janë, sepse ata janë të pranishëm tek Perëndia dhe luten për ne. Dhe përvjetorët na japin dhe shtysë tjetër ne për të ardhmen. Që do të thotë, nuk ka mbaruar puna jonë. Deri në frymën e fundit, ne duhet përpiqemi. Sepse të njerëzit kanë nevojë për këtë mesazh. Sot, mesazhi i kishës është mesazhi kryesor. Të gjithë ideologjitë e tjera nuk japin më shpresë. Vetëm Zoti jep shpresë. Prandaj edhe ne në fund fare, ku bëjmë përlëshimin, themi këto fjalë. Lavdi më ty o Perëndi, shpresa jonë. Lavdi më ty. Nëse do i themi fjalët jo vetëm thjesht me buzë, po do ndalojmë te fjalët, do kuptojmë që Perëndia është i vetmi shpresë për njerëzimin. E mësimi i tij është i vetmi shpresë për të mbajtur vendin, për të mbajtur familjet e për të pasur një jetë të drejtë. Prandaj edhe përvjetorët janë kaq të rëndësishëm për t'i kujtuar. E në këtë përvjetor të 10 jam shumë i gëzuar që Mitropolia e Fierit, siç u tha që një trashëgimtare e një mitropolie shumë shumë të vjetër, por edhe të re, që ka filluar në Fier, tani ka dhe selinë e saj. Edhe për këtë duhet të falenderoj gjithë kontribuesit dhe pa dyshim Mitropolitin Nikolla, i cili u përpoq me gjithë shpirt për ta ndërtuar dhe arriti. Edhe kjo është dhe gjithë diçka tjetër që i jep shpresë të gjithë njerëzve. Nëse do përpiqemi, do realizojmë gjithçka, sepse nëse përpiqemi për diçka të drejtë, Zoti nuk do na braktisi. Nëse ne punojmë për kishën, Zoti nuk do na braktisi. Nëse punojmë vetëm për vete, atëherë ndoshta Perëndia do na braktisi. Po nëse punojmë për të drejtën, për kishën edhe për njerëzit, Zoti do jetë gjithmonë pranë nesh. Ju uroj që ta gëzoni Mitropolinë e re, edhe ndërtesën e Mitropolisë, edhe këtë kishë që relativisht është e re dhe shpresojmë që në të ardhmen do jetë akoma edhe më e bukur. Do jepni kontribute edhe për ta bërë ikonat. Do japim edhe për gjëra të tjera, sepse duke dhënë ne nuk humbasim. Tek Perëndia nuk humbet, tek njerëzit mund të humbasi. Nëse i japim Zotit një, Zoti do na japi ne 10, sepse askush nuk mund ta mundi Perëndinë në bujarinë e tij. Po Perëndia kërkon nga ne për të dhënë diçka, dhe atë do e shumëfishojë, si shumëfishoi bukët, si shumëfishon shumë gjëra, nëse ne realisht e afrojmë atë para Perëndisë. Dhe një herë ju uroj të gjithëve që Perëndia të jetë gjithmonë i pranishëm në këtë kishë, të ndriçojë mitropolitin, klerikët, ju e të gjithë ne të tjerëve, sepse suksesi në një vend në kishën ortodokse është suksesi i gjithë ortodoksisë tek ne. Ne nuk jemi të copëtuar. Çfarëdo lloj qyteti të jetë, kushdo fshat, nëse lulëzon, është gjithë kisha që ka lulëzuar. Kini gjithmonë ndërmend analogjinë që bën Shën Pavli për kishën, e krahason me trupin. Nëse vuan dora, vuan gjithë trupi. Nëse vuan syri, gjithë trupi vuan. E nëse është e shëndetshme dora, gjithë trupi është i gëzuar. Prandaj edhe ne duhet të gëzohemi gjithmonë me gëzimin e tjerëve, e të përmbushim thënien e famshme nga etërit e kishës, që lum ata njerëz që gëzohen me gëzimin e të tjerëve. Lavdi Perëndisë për gjithçka dhe Krishti u ngjall. Christos anesti. Krishti u ngjall. Krishti u ngjall së vdekurës, me vdekjen, vdekjen shkeli edhe të varrosurve jetën u fali. Christos anesti ek nekron thanaton, thanaton patisas ke tis en tis mnimasi dhoi harisamenon. Krishti u ngjall së vdekurës, me vdekjen, vdekjen shkeli edhe të varrosurve jetën u fali. Dhe si shenjë gëzimi për Mitropolinë e re, kam sjellë një dhuratë modeste që Imzot Nikolla ta mbajë tek ndërtesa.